Punonësit e një fasonerie në qytetin e Shkodrës dolën në protest pasi nuk kanë marrë rrogat e 3 muajve punë. Fabrika ku ata punonin sot ka mbyllur aktivitetin dhe askush nuk përgjigjet për pagat e prapambetura. Punonësit, kryesisht gra, janë drejtuar policisë dhe prokurorisë. Na do në drejta tunë, se kena punua, kena qitë dirësën e aty, kena qitë munin tunë. Alës në kolon rrogat, asë kur gjo. Na do në rrogat, 2 muaj që i kena pa pagume, nuk nga ka pagua 15 ditëshin. Na do në vetën rrogat tunë, a dirësën teme. Aja dirësë e jam, a i me më këthy përgjigje mu, një që gjo du prej ti. Prej 3 muaj që nuk nga kanë dhënë rrogat, ne i holin a ka bo me orët e jo. Dyshkrisa janë dorëzuar me firmat e tyre në organet e akuzës e para mbandatën 28 shtator 2021 dhe shkresa e dytë në 24 nëntor 2021, të dyja pa përgjigje. Kena shku në polici, kena bon denoncimin, na kanë qunë prokurëri. Prokurëria kena ardhë qysh me 13 shtator jena që kena bo kërkesën. S'kena marë as i lloj përgjigjet. As i përgjigje, vetëm se na thonë, bani një kështon, kërkes me shkrim, ale as i gjo më shumë. Punojësit thonë se përveç pagave që nuk ju janë dhënë atyre, nuk ju janë paguar as sigurimet shoqërore dhe shëndetësore.